Lidhem me kolegun Ermal Via për të na dhënë më tepër detaje. Ermal, përshëndes, nëse mund të na thuash, ka nisur seanca, çfarë pritet të ndodhë? Seanca është parashikuar të nisë sot në orën 12 në gjykatën e apelit të posaçëm, ku duhet thënë në fakt se nga 10 të arrestuari, vetëm 5 prej tyre kanë ankimuar masën e sigurisë të dhënë nga shkalla e parë, e cila ka vendosur ndaj tyre arrestin në burg. Ndërsa ditën e sotme bëhet fjalë për Enxhi Ferratin, Bledar Matoshin, Klajdi Matoshin, Redion Meshin dhe Julian Malajn. Këta të pesë për mes avokatëve të tyre mbrojtës i kanë kërkuar gjykatës së apelit ndryshimin e masës sigurisë nga ajo arrestin më burr në një mas tjetër sigurie. Në fakt, në pretendimet e palës mbrojtëse, ka dyshime, pala mbrojtëse në fakt i është drejtuar gjykatës me argumentin që minimumi ndaj personave të arrestuar, ndaj këtyre 5 personave të arrestuar, të caktohet një mas sigurie me afat. Me afat, përsa ka në fakt lënda narkotike e cila u transportua nga Kolumbia, më pas në Shqipëri dhe më pas u magazinua në një magazin në frakull të Fierit, si pas palës mbrojtëse, dhe në këtë fazë të fakt të hetimit, nuk rezulton që tjetë lëndë narkotike, por vetëm ple kimik. Ende nuk kanë dalë përgjigjet e analizave, të cila në fakt prokuroria ka filluar që t'i krye ndarjen e lëndës narkotike, pasi kujtojmë që e lëndë, fillimisht, droga u transportua nga Kolumbia drejt Shqipërisë dhe dyshimet ishin që brenda pleut kimik të ishte përzier edhe lënda narkotike, pasi prokuroria ka dyshime që bëhet fjalë për një sasi për rreth 430 kg lëndë narkotike, e cila gjende brenda pleut kimik. Por deri në këtë moment, në fakt, kur kanë kaluar më shumë se 40 ditë nga arrestimi i personave të cilët kanë qenë të përfshirë në trafikimin e lëndës narkotike, palambrojtëse pretendon se nuk ka ende një përgjigje zyrtare nga prokuroria në rast se brenda da pleut kimik, ku në fakt ata pretendojnë se janë marrë vetëm me transportimin e pleut kimik, pleut kimik i cili do të transportohej në Shqipëri nga Kolumbia, në Maltëzi dhe më pas në u magazinua në frakull të Fierit, ku familia Çervanaku në fakt ishte familje cila ka kryer, po themi, hapjen, po themi, fillimisht të procedurës për transferimin e kësaj e këtij pleu kimik, por brenda saj prokuroria pretendon se fshi edhe një sasi prej 430 kg kokainë. Seanca do zhvillohet në orën 12, presim në fakt në rast se gjykata do të pranojë argumentet e palës mbrojtëse dhe do të caktojë një mas tjetër sigurie për personat e arrestuar apo do të vazhdojë të jetojë ata me masën e arrestit më burg të dhënë më herët nga shkalla e parë. Ermal, do shta një detaj, kur flasim në kuadër të këtyre hetimeve, por për pjesën e analizave në laborator, për të kuptuar nëse pjesë e këti pleu kimik është edhe kokain ose jo, është procedurë që kërkon kohë, prandaj ende nuk kemi një përgjigje zyrtare? Është një procedurë e cila kërkon një afat të caktuar kohor në fakt, pasi bëhet fjalë edhe për sasi të madhe të pleut kimik i cili ishte porositur, po themi zyrtarisht nga personat e përfshirë në këtë aferë të trafikimit të lëndëve narkotike, pasi janë porositur 24 ton ple kimik, brenda të cilit është përzier dhe sasia prej 430 kg kokain. Në fakt, prokuroria posaçme i referohet, po themi, dhe një eksperimenti të kryer në Maltëzi, ku atje, autoritetet atje kanë bërë të mundur nxjerrjen nga një prej thazve në të cilën gjende dhe sasia e pleut kimik, kanë bërë të mundur nxjerrjen e sasisë së kokainës dhe më pas kanë njoftuar dhe autoritetet shqiptare që në këtë ngarkesë të pleut kimik gjende e përzier dhe sasia e kokainës. Më pas me mbritjen e sasisë së madhe të pleut kimik, pra 24 ton ple kimik në vendin ton, prokuroria shqiptare ka ndërhyrë duke bërë të mundur arrestimin e personave të përfshirë, ndërsa i vetmi person i cili shpëtoi prangave ka qenë kolumbiani i cili Zami Rodriguez, i cili në fakt ishte, po themi, pajtuar nga grupet kriminale shqiptare për të bërë të mundur ndarjen e lëndës të pleut kimik nga lënda narkotike. Por ai në fakt i ka shpëtuar arrestimit. Tashmë prokuroria shqiptare është duke vazhduar, po themi, procedurat për nxjerrjen e sasisë së madhe të kokainës nga sasia e pleut kimik, por ende nuk ka përfunduar ky proces dhe nuk ka një shkresë zyrtare që t'i paraqitet gjykatës që brenda pleut kimik gjende edhe kjo sasi e kokainës. Jo, me këtë, pse, në fakt, pse e them këtë, sepse në varësi të rezultatit të analizave që do dalin nga laboratori për të kuptuar nëse ka kokainë ose jo në këtë ple kimik, kjo do ndikonte pastaj në rëndimin ose lehtësimin e gjendjes të arrestuarve apo jo. Flas për pjesën e masës së sigurisë. Në të vërtetë ky është dhe një nga argumentet e palës mbrojtëse ku pretendon se persona të cilët
kërkojnë një ndryshim mase, janë personat cilët kanë organizuar vetëm transportimin e sasisë pleut kimik, ata nuk kanë patur djeni se brenda saj mund të gjendej kokain, dhe për këtë i kërkojnë edhe prokurorisë në rast se rezulton që brenda sasisë pleut të ketë të përzier kokain, atëherë mund të kemi një mas të ashpër sikundër është ajo aresti në burg. Por deri në këtë fazë të hetimeve, palëmbrojtëse pretendon se nuk ka sasi të kokainës dhe për këtë ndaj personave të arrestuar minimumi duhet caktohet një masë aresti me afat deri sa të vijë një përgjigje nga institutet të cilat bëjnë edhe eksperimentin nëse brenda pleut kimik ndodhej sasi e lëndës narkotike apo jo. Ermal, në fakt, do ndalemi bashkë tek një tjetër çështje lidhur me rezultatet e operacionit të zhvilluar nga ana e policisë për atentatin e datës 16 dhjetorë në kryeqytet ku mbeti i vrarë me 9 plumba Edmond Papa. Njemi fillimisht me një material sa i takon rezultateve të operacionit ku është arrestuar Albano Velo, 30 vjeçari, si i dyshuar organizator i këtij atentati dhe një person tjetër është shpallur në kërkim dhe pastaj kthehemi sërish me kolegun Ermal Via. Dy javë nga vrasja e Edmond Papës në një lokal në zonën e Selitës, policia e Tiranës ka zbardhur ngjarjen, duke arrestuar një nga autorë dhe një tjetër është shpallur në kërkim. Sipas policisë, Albano Velo, 30 vjeç, që është vënë edhe në pranga, ka mbajtur në vëzhgim lëvizjet e viktimës, ndërsa 44 vjeçari me inicialet AB i shpallur në kërkim, dyshohet se është personi që ka qelluar për vdekje Papën. Velo është arrestuar pas ditën e 31 dhjetorit në aeroportin e Rinasit, teksa ishte larguar drejt Francës 4 ditë pas vrasjes së Papës. Këtë të martë ai ka dalë përballë gjykatës, ku është njohur me masën e arrestit në burg. Në seancën e zhvilluar me dyert të mbyllura, Velo ka mohuar akuzat, duke thënë se nuk ka lidhje me ngjarjen, por pavarësisht pretendimeve, gjykata ka pranuar kërkesën e prokurorisë që paraqiti si provë kamerat e sigurisë të sekuestruara në zonën ku ekzekutua biznesmeni, si dhe një sër përgjime telefonike dhe ambientale. Përveç kamerave të sigurisë, hetuesit kanë sekuestruar edhe automjetin, tip Audi, që dyshohet se është përdorur nga autorët, para dhe pas krimit, si dhe tre aparate celular, ndërsa kanë dyshime se vrasja biznesmenit Papa, që njihet edhe për të shkuarën e tij kriminale mes Greqisë dhe Anglisë, mund të ketë lidhje me përplasjet mes anëtarëve të grupeve kriminale në vendin tonë. Nga ana tjetër, 30 vjeçari Velo, njihet si lidhja afërt me Aleksandër Sadikajn, të riun që mbeti i vrarë nga shpërthimi telekomanduar, teksa po lëviste me makinën e tij në hyrje të Tiranës në qershor të këtij viti. Albano Velo është djali i një efektivi policie që ushtron detyrën në komisariatin nr. 4 në kryeqytet. Dilaver Velo me gradën inspektor është pezulluar nga detyra pas arrestimit të dëbirit dhe ndaj tij po zhvillohen hetime nga drejtoria e standardeve në policinë e shtetit. Mirë, Ermal, ne në fakt e ndoqëm edhe në përmjet kronikës që 30 vjeçari Albano Velo, në momenti që është marrë në pyetje, ka mohuar që të ketë lidhje me këtë ngjarje. Po pas 24 orësh, a ka ndonjë detaj të rinj nga dëshmia e tij? Në fakt, Velo edhe në seancën për masën e sigurisë ka mbajtur qëndrim mohues përballë gjykatës, ku ka deklaruar se nuk ka lidhje fare me ngjarjen dhe ai edhe disa ditë më përpara, në fakt para se të ndodhte ekzekutimi, pra ngjarja ka ndodhur në 16 dhjetor në zonën e Selitës ku ka mbetur i vrarë Edmond Papa, por Velo ka deklaruar se ai edhe 4 ditë më parë ka qenë në një udhëtim në Itali bashkë me të fejuarën e vet për 4 ditë, më pas është kthyer në datën rreth datës 4 10, por në fakt prokuroria pretendon se Velo shfaqet në kamerat e sigurisë ditën kur ka ndodhur edhe ekzekutimi duke ndjekur po themi apo duke gjurmuar viktimën. Në fakt përsërisht sipas policisë dhe grupit hetimor, mjeti tip Audi i cili është sekuestruar tashmë nga prokuroria është mjet me cilin autorët pas ekzekutimit kanë lëvizur nga vendi i ngjarjes për t'u larguar më pas edhe për të mos u arrestuar në fakt vetëm njëri prej tyre, për 44 vjeçarin i cili për të cilin fakt prokuroria dhe grupi hetimor janë treguar mjaft sekret sa i takon generalitetet të tij, duke u mjaftuar vetëm me inicialet, bëhet fjalë për një person me iniciale AB 44 vjeç, i cili është personi që sipas grupit hetimor ka kryer edhe ekzekutimin. Deri në këtë fazë të hetimit në fakt siç e përmendëm grupi hetimor janë mjaft diskret. Ky person mendohet që të jetë jashtë kufive të Shqipërisë.
Ka dyshime që ky person të jetë larguar jashtë kufive të Shqipërisë, pasi edhe arrestimi i tij dhe nga kërkimet e policisë nuk ka rezultuar qoftë në adresën në të cilën prokuroria apo dhe policia kanë patur për këtë person, nuk ka bërë dot të mundur arrestimin e tij dhe nga kërkimet e drejtanishme nuk rezulton në territorin shqiptar. Hetuesit kanë dyshime që ai mund të jetë larguar jashtë Shqipërisë më një herë pas kryerjes së atentatit. Gjithashtu, grupi hetimor ka dyshime që ky person mund të jetë lidhje e Albano Velos, pra i njohur Albano Velos, me cilin mund të kenë kryer edhe ekzekutimin. Ajo që ngele për të thënë është deri në këtë fazë në fakt hetuesit dyshojnë që ngjarja mund të ketë lidhje edhe me ekzekutimin e Aleksandrës Sadika, një person i vrarë në qeshor të këtij viti me një shpërthim eksploziv, ndërsa motivet janë për shkak të përplasjeve të grupeve kriminale. Deri në këtë fazë në fakt prokuroria nuk ka preferuar, qoftë policia nuk ka preferuar të jap më tej të dhëna të tjera, pasi dyshimet në fakt përmes burimeve, dyshimet janë që këta persona të jenë mbështetur nga persona të tjerë të përfshirë në këtë aktivitet kriminal. Ermal Via, faleminderit për këtë raportim në lidhje me këto dy çështje.